Pas ditje e sot me ka sjell zhvillime të reja sa i përket marrëveshjes së demarkacionit. Kryeministri Ramush Haradina i zëvendës kryeministri Bexhet Pacolli dhe kryetari i kuvendit Kadri Veseli treguan se arritën konsensus për demarkacionin. Më pas, zyra e kryeministrit të Kosovës duke u munduar të sqaroj për mbajtje në kësaj marrëveshje, krijuan më shumë paqartësi në opinion. Kryeministri Republikës së Kosovës Ramush Haradinaj konfirmon për qytetarët e Republikës së Kosovës se nga koalicioni i qeverisës është mënjanuar pengesa e fundit politike për unitet politik në parlament. Ligji përmban marrëveshjen e gushtit 2015, deklaratën e përbashkët të dy presidentëve Thaçi dhe Vujanović si dhe raportin e komisionit shtetror për shënimin e kufiret me malin e zi. Nga të gjithë pati deklarata, por pa u qartësuar saktësisht se çfarë marrëveshje kishte arritur dhe a përfshihej në të raporti komisionit të Bulliçit. I kontaktuar nga Tribuna Channel, Ismet Beqiri, sekretar organizativ i Lidhjes Demokratike të Kosovës, ka theksuar se të gjithë deputetet e LDK-s janë të gatshëm ta votojnë këtë marrëveshje nëse pjesë e projekt ligjit është marrëveshja e vitit 2015 dhe deklaratat e dy presidentëve dhe nëse raporti Bulliçi është vetëm informues dhe orientues. Ne kemi gatishmërinë me këto sqarime se qëndrimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës është i gatshëm që në seancën e radhës kur mbahet seanca e demarkacionit, ne të japim votën pro ratifikimit të demarkacionit mes dy shteteve. Por ndryshe shprehen deputetët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Teuta Haxhiu nga AK-ja ka theksuar se nëse në këtë marrëveshje nuk përfshihet raporti komisionit shtetror, pra raporti i komisionit Bulliçi, atëherë ajo nuk do ta votoj këtë marrëveshje. Neve si Aleancë kemi me votu, dhe unë jam e sigurt që edhe raporti ka qenë pjesë e këtij ligji. Raporti i komisionit shtetror është pikërisht arsye që unë personalisht do të votoj në qoftë të raporti. Nëse nuk është raporti, personalisht nuk do të votoj. Seanca për ratifikimin e marrëveshjes së demarkacionit pritet të mbahet të mërkurën.